Përshëndetje, Zoti Kryeministri i Shqipërisë, Zoti Edi Rama. Unë jam ai qytetari vlonjat që oqa zvar nga policia e oligarkëve. Trupi im është i plagosur dhe sot zërim është i mundshëm që të flas, se deri dia kam përshtyr gjak. Dua të falenderoj Zotin që jam mirë, se qëllimi i atij kriminalit të policisë private ishte të më vriste. Goditja e tij në Gurmaz kishte atë piksynim. Mbasi më tërhoqën zvar dhe më çuan në makinë, duke u larguar rreth 200-300 metra, nuk mbaj mend se nuk mund të merrja dot frym. Plotësisht më vun pistoletat në kokë, diçka që s'kam parë ndonjëherë në jetën time as nga afër. Pastaj policia e shtetit ndërhyri që unë të kthehesha mbrapa. Duke ardhur e duke më marrë nga duart e tyre dhe më nxorën jashtë ku ishin mbledhur të gjithë njerëzit. Çudia ime më e madhe është si ka mundësi në një qeveri, në një shtet, policia private të hedhë gaz lotësjellës policisë e shtetit, të dhunoj policinë e shtetit. Kush janë ata? Mendimi juaj kush është, çfarë po kërkojmë ne? Sa të padrejt jemi ne që mund të ikemi zvar e të qëllohemi. Kërkojmë pronën tonë, një pronë që kemi me dokumenta, një pronë që nga pasur gjyshrit dhe stërgjyshrit tanë. Den baba den, si që thatë dhe juve. Po ndoshta juve figuronit dikë tjetër. Si do të vazhdoj me dhunë? Dua një përgjigje nga ju, jo vetëm unë. E duan të gjithë njerëzit, dhe në Zvërnec, dhe në Rjoll, dhe kudo në gjithë Shqipërinë. Ku shkelni të drejtat e njerëzve. Për çfarë arsye? Ne nuk jemi shtet, nuk jemi të fortë, po të drejtat tona nuk mund të na i marrë askush. Asnjë oligark shqiptar që mban policira me vete, që mban njerëz agresiv që mund të na qellojnë, mund të bëjnë ç'të duan me ne. Unë nuk marr vesh nga politika, nuk jam kundërshtari askujt. Dhe ai që më qelloi, personi, nga dikush mori urdhër. Nuk e di dhe nuk më intereson. Atë gjë do ta zgjidhi prokuroria e Vlorës, siç kanë bërë denancim në polici. Policia e Vlorës, që jam shumë mirënjohës, më ndihmoi dhe më çoi në spital të marrë ndihmën mjekësore dhe i përulem atyre djemve dhe vajzave, sepse kishin moshën e fëmijëve të mi dhe ishin kaq të edukuar sa ndihem krenar për ta. Por Zoti Rama, juve duhet t'i jepni një zgjidhje këtij problemi, jo me dhunë. Nuk duhet të vriten qytetarët, t'i qenë zvar, osh, nga krimi organizuar. Nuk duhet ta pranoni ju këtë gjë. Duhet të ndodhen gjëra të tilla që të hiqen kryetar nga komisariatet,
të i qenë kapele nga policat. Nuk bëhet ashtu, për mendimin tim. Dua të falenderoj të gjithë vlonjatët që ishin aty krah për krah me ne. Prezenca e tyre shumë e fortë. Sepse Zoti Rama, ju historinë e dini, po si mua, ndoshta edhe më mirë. Mund të ketë një mundësi të vogël. Qeveritë e Shqipërisë janë ngritur gjithmonë nga Vlora dhe janë ulur nga Vlora. Pash me vëmendje ato që thatë në rrjetet sociale dhe në televizionin tuaj se gazetat greke kanë shkruar dhe kanë marrë pjesë për këtë çështje që ndodh këtu tek ne. Tua bëj të ditur, Zoti Rama, se unë nuk kam dhënë asnjë intervistë diku për këtë çështje. E kërkoni dhe shikoni. U shqetësuat, sepse siç e di gjithë Shqipëria dhe gjithë Vlora, që ne aty banorët aty flasim dy gjuhë. Gjuhën tonë shqipe dhe gjuhën tonë greqishte. Ajo nuk na bën më pak shqiptarë se ju, por na bën më të fortë. Ne jemi vlonjat, Zoti Rama, dhe jemi njerëzit më me pat në Shqipëri. Kugjiri vogël i Vlorës, kur fryn era në darkë, na mbush me krenari, na mbush me trimëri dhe na heq frikën. Oligarkët tuaj mund të mbajnë nga 100 veta, nga 200, nga 300, nga 5000, po shpirtin ton nuk mund ta veshin kurrë. Ndoshta mua më dhëm trupi sot, po shpirti im është shumë i madh. Ato goditjet më kanë bërë më të fortë, më të vendosur, më kanë bërë më vlonjat. Dhe asnjë nga qeveria nuk doli të flasi, të pyesi kush është ai njeri që u qet zvarr, që vrat, jo se jam dikush, se jam një qytetar shqiptar. Po duhet për mua të interesoheshin ambasadat greke të më merrin të më çonin në spitalin e Janinës, sepse Gurmazi më është i thyer, Zoti Rama, nga një kriminal që vesh rrobat e policisë private dhe ka fituar të drejta mbi policinë e shtetit. Nuk kam gjë me asnjë. Por ta dini se jemi të gjithë këtu. Me mishe me shpirt. Nuk do të lejëm askënd të preki as 1 milimetër të tokave tona, të pronave tona. Ato pronat për neve kanë një vlerë gjigante. Na lidhin me tradita tona, na lidhin me gjyshrit, e stërgjyshrit tanë. Në qoftë se doni të bëni hotele, bëjni në tokat tuaja, jo në tokat e qytetarëve shqiptar, italian apo grek. Ju faleminderit shumë, Zoti Kryeministër.